Ditën e martë do të hynë në fuqi masat e reja të lëvizjes së qytetarëve, ashtu siç kishte parashikuar Komiteti Teknik i Ekspertëve, kufizimi i lëvizjeve në orarin e ri ishte vetëm gjatë periudhës së festave. Nga dita e martë, qytetarët mund të lëvizin nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 22 të mbrëmjes. Ky orar është i vlefshëm dhe për bizneset, të cilat mund të qëndrojnë të hapura brenda këtij orari. Personat që duan të lëvizin jashtë këtij orari mund ta bëjnë vetëm nëse kanë emergjenca shëndetësore, për motive pune apo nevoja të domosdoshme. Për të lëvizur jashtë orarit të përcaktuar, duhet të merret leje posaçme në portalin e Albania.